Festime për 5-vjetorin e shpalljes së pavarësisë së Kosovës u organizuan sot edhe në Tiranë. Qindra studentë dhe të rinj u mblodhën në sheshin Skënderbej dhe në shëtitoren Murat Toptani, duke kënduar dhe vallëzuar nën tingujt e muzikës tradicionale shqiptare. Korrespondenti ynë Ilirian Agolli njofton nga Tirana. Qindra të rinj dhe banorë të Tiranës, nxënës shkollash dhe studentë festuan sot në tubime të ndryshme 5-vjetorin e shpalljes së pavarësisë së Kosovës. Në sheshin Skënderbej, një grup të rinjsh u mblodhën me flamuj të Shqipërisë dhe Kosovës dhe vallëzuan me ritmet e muzikës së mirënjohur shqiptare që i këndon figurave historike dhe traditave vendase. Sheshi Skënderbej u shtoi për disa orë nga këngët dhe vallet, ndërkohë që festime akoma më të ndezura u zhvilluan në shëtitoren Murat Toptani. Grupe muzikore nga Shqipëria dhe Kosova luajtën kompozimet e tyre më të mira duke gëzuar të rinjtë e shumtë që ishin mbledhur. Falenderojmë bashkinë që e ka organizuar këtë koncert për ne, edhe për Kosovën, që është 5 vjetori sot. Hajde një uratë fort për Kosovën. Faleminderit shumë që keni ardhur. Autoritetet më të larta të shtetit shqiptar uruan popullin e Kosovës për 5 vjetorin e shpalljes pavarësisë së saj. Presidenti i Shqipërisë Bujar Nishani ishte vetë në Prishtinë për të marrë pjesë në festimet e pavarësisë, ndërsa kryeministri Sali Berisha i dërgoi një mesazh urimi kryeministrit të Kosovës Hashim Thaçi, ku përcolli urimet e qeverisë dhe qytetarëve të Shqipërisë për forcimin, zhvillimin dhe modernizimin e mëtejshëm të saj për lumturinë dhe prosperitetin e popullit të Kosovës. Zoti Berisha shkruan se Republika e Kosovës është shndërruar dhe po shndërrohet përditë e më shumë në një shtet modern, me institucione të konsoliduara dhe një shoqëri të lirë që respekton plotësisht të drejtat dhe liritë e qytetarit dhe të pakicave, një faktor i rëndësishëm paqe dhe bashkëpunimi në rajon dhe po ecën me vendosmëri drejt projektit të integrimit euroatlantik. Për Zërin e Amerikës, Ilirian Agolli, Tiranë.